fakti të paktën deri më tani një lajm të mirë. Është gjetur dakordësia për sa i përket korridoreve humanitare mes Rusisë dhe Ukrainës. Për të folur për gjitha zhvillimet në ditën e 8 të luftës që po zhvillohet në kufirin mes Ukrainës dhe Rusisë, sot do të kemi një frontline vërtet dinamik. Së pari dua të falenderoj që në studio më është bashkuar ish kreu i shërbimit informativ shqiptar zoti Fatos Klosi. Faleminderit që jeni në frontline. Gjithashtu në via Skype në lidhje të drejtë për drejtë do të kemi edhe zotin Gazmen Turdiu, drejtor drejtorisë së Këshillit të Sigurimit pranë Ministrisë së Europës dhe Punët e Jashtme. Zoti Turdiu, faleminderit që jeni në frontline. Mirëmbrëma dhe faleminderit për interesimin tuaj. Mirë, jo vetëm kaq, Direct News 24 do të jetë pranë kufirit të Ukrainës me kolegen Glodiana Lala dhe operatorin ton Joni Kashari për gjatë frontline-it të sotëm për të parë se si është situata në kufi. Por për gjitha këto zhvillime na ndiqni sonte në frontline, dua ta nis me një herë bisedën në fakt me zotin Turdiu, duke marrë parasysh që Shqipëria vetëm pak javë më parë zoti Turdiu ka pasur mundësi të ketë një ulëse në Këshillin e Sigurimit të OKB-s dhe duket sikur gjithçka ka nisur më një herë, është në prov Shqipëria, apo jo, me njëherë një luft e cila shpalet në kufi të Ukrajinës dhe Rusis, a e gjen kjo Shqiprin në një rol të ri tashmë? Pa dyshim, rol që kemi marrë duke u përëndar ju i përreshme të qizë sigurimit është jashtë dhe konshëm. Shqipëria merë për të parë, për masat e Shqipërisë dhe kapacitetet e caj dhe interesave që janë kryesisht rajonale, nuk janë globale, Shqipëria ka marrë një rol global për ruajtjen dhe paqen e sigurisë në botë. Kapacitetet tona po testohen, unë besoj me shumë sukses edhe në këtë krizë të tmerrshme që po ndodh këtu në Evropë, në këtë agresion të Federatës Ruse kundër Ukrainës. Çfarë presim në fakt konkretisht nga diplomacia shqiptare lidhur me këtë situatë kaq të vështirë që po ndodh në kufirin mes Rusisë dhe Ukrainës? Nga diplomacia shqiptare jo vetëm po presim, po dhe po marrim besoj rezultatin, sepse Shqipëria është bashkuar me vendet e qytetëruara, me vendet demokratike, duke ndihmuar për të krijuar së bashku një front kundër agresionit të Federatës Ruse në Ukrainë. Shqipëria ka bashkuar apo jo zoti Turdiu votat me 37 vende të cilat kanë tashmë një tjetër pikë të përbashkët kundër Rusisë për të dënuar krimet e luftës, apo flasim aktualisht për krime lufte nga Rusia? Ne besojmë që po flasim për krime lufte nga Rusia në Ukrainë dhe për këtë arsye Shqipëria së bashku me 33 vende të tjera, pra një nga 34 vendet, e ka referuar në gjykatën e krimeve, sipas traktatit ku ne jemi edhe palë. Por për të kësaj, Shqipëria ka ndërmarrë dhe hapa të tjera. Shqipëria së bashku me Shtetet e Bashkuara janë dy bashkëpembajtset për çështjen e Ukrainës. U përgatit një rezolut në këshill dhe u paraqit në Këshillin e Sigurimit, pavarësisht që nuk mundi të miratohet, sepse Rusia ka drejtën e votës dhe bllokoi. Besoj që ishte një sukses politik dhe diplomatik jo thjesht i Shqipërisë, po i botës qytetëruar, i vendeve demokratike, sepse u krija një front, ajo që përmenda që parë, kundër Federatës së Ruse. 81 vende, antare të organizatës Kombeve të Bashkuara, e bashkë sponsorizuan të rezolut. Dhe brenda Këshillit të Sigurimit ajo mori vetëm një votë kundër Rusisë. Por meqense u bllokua me votë me veton ruse brenda Këshillit të Sigurimit, atëherë hapi logjik i natyrshëm ishte referimi i kësaj çështje në debatin në Asamblenë e Përgjithshme, ku dhe aty Shqipëria bashkë me vendet e tjera arriti një sukses politik shumë të rëndësishëm, sepse u krijuat aty një front edhe më i gjerë akoma. Ishin 95 vende që sponsorizuan rezolutën në Asamblenë e Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara. Dhe kanë 141 pro, 41 vota pro. 15 kundër dhe vetëm 5 kundër dhe 34 abstenime në këtë rezolutë dhe votim, dhe që sigurisht janë vendet që kanë qëndruar gjithmonë pranë Rusisë. Megjithatë, një mendim tuaj nëse mund të na jepni gjithmonë në kuadër të diplomacisë votën e Serbisë, si e pat, si e lexuat në këtë votim? Vota e Serbisë u bashkua votave të vendeve të cilat i kërkuan Rusisë nëpërmjet rezolutës miratuar nga Asamblea e Përgjithshme që të largojë trupat në Ukrainë. E qartë. Zoti Turdiu, edhe një pyetje lutem. A kanë ardhur, a ka informacion Ministria e Europës dhe Punëve të Jashtme nëse ka zyrtarisht Ukrainas të cilët kanë ardhur për të kërkuar qëndrim pra në vendin tonë? Unë e di që ne jemi në një komunikim të vazhdueshëm dhe me autoritetet e Ukrainës. Po?
Nuk jam në gjendje të flas për shifra, e di që ka një proces, është deklaruar që Shqipëria është e gatshme të presë të strehojë Ukrainën që ikin nga konflikti. Pra do të ka një gatishmëri apo jo për të qenë pranë këtyre shtetasve të cilët sikurse bota ka pritur me qindra mira të tillë, do të jetë edhe Shqipëria apo jo që do të bashkohet kësaj nisme? Ka një deklarim zyrtar, Shqipëria që është bashkuar kësaj nisme, jo do të bashkohet. Unë nuk jam gjendje të flas për shifra sepse janë procese dinamike. Por e di që gjë të po ndodh. Po për çfarë do t'i ofrohet atyre? Do të kenë strehim, do të ketë më shumë trajtim të veçantë? Ata do të trajtohen si persona cilët ikin nga zona e konfliktit dhe në bazë të konventave të Gjenevës për mbrojtjen në këto raste do të jepet ajo mbrojtje që përcaktohet nga këto konventa. E qartë, mirë. Zoti Turdiu, dhe një pyetje tutem të fundit. Mendoni që pavarësisht bisedimeve të cilat i pam faktikisht dhe që sot kanë përfunduar raundi i dytë i tyre me një marrëveshje të vogël të paktën, ka një lloj drite për sa i përket korridoreve humanitare për të shpëtuar civilët. Mendoni që gjuha diplomatike ka ende shpresë në këtë konflikt ruso-ukrainas? Shiko, fakti që dy delegacionet e vendeve e Federatës Ruse dhe Ukrainës po bisedojnë është një gjë e mirë. Në çdo rast, në fund të çdo konflikti, gjithsesi do ulesh bisedosh për të bërë një marrëveshje. Sa më shpejt të bëhet kjo, aq më mirë është. Ajo që unë e kam me dyshim është sa në besim të mirë është Federata Ruse e përfshirë në këto bisedime, sepse ndërkohë që vazhdojnë bombardimet, ndërkohë që vazhdojnë përpjekjet për të avancuar në territorin e Ukrainës, është njësoj sikur të tentosh të bisedosh me dikë duke vënë pistoletën në kokë. Gjithsesi, është pozitive që ky kanal komunikimi është i hapur dhe unë doja të shpresoja për mirë. E qartë. Le të shpresojmë, zoti Turdiu, falenderoj shumë që ju bashkuat Frontline. Ju falenderoj dhe juve që u interesuat dhe më kërkuat mendimin tonë. Faleminderit.